Ndërkohë pamjen që vin drejt për drejt janë nga morgu i Tiranës, aty ku zoti Zeka besojmë konfirmon janë pothuajse të mbledhur të gjithë për shkak se trupi i pajet është është duke u nënshtruar ekspertizës mjekoligjore, mos gaboj. U larguat. Aty është vetëm dy përfaqësues nga klubi, është Nusja dhe Arber Laçi që u thash menaxheri. Që është menaxheri i tij. Dy kushurin të Rafas që janë atje, jemi larguar se s'kisha bënim dhe s'kisha të rish. Desha të bëja një... Dhe kanë filluar, domethënë janë bërë procedurat e ekspertizës. Shikon, mjeku jon i klubit të Egnatias, javën e kaluar në Korçë ka shtuar njëri nga vdekja, mbas 15 minutash në vdekje akute. Është një mjek shumë i specializuar, shumë i zoti. Me mbas 10 minutash me frymarrje me aparaturat që kishte e solli në jetë. Kjo është e vërtetë, e di gjithë Korça, e di gjithë. Tifozin. Së dyti, po, tifozin që u mbi ndjenja. Së dyti, vdekja e Duamemës ishte një arrest kardiak nga jashtë, po edhe nga ato që thonë mjekët, i vërtet, por mjeku ka sjellë në jetë deri në Lekaj. Në Lekaj ka pësuar një goditje të dytë shumë fatale. Ah, okay, domethënë dinamika ka qenë kjo. Në me dhënë si pas mjekut, a i ka pësuar një arrest në fush? E i solën pak mirë aty. A rritën të asilni në parametra? Kur, para Lekajt, futbolisti filloj të kishte puls normal dhe po përmirësohesh. Aty ka dhënë një arrest tjetër kardiak. Ka bërë një arrest? Dhe vetëm një arrest, një dhënë një fryme, këshu të fort, levizje pak nga jastëku dhe aty kam në Lekajt, do me dhënë, ne dinim, se na njoftoj mjeku, tha... Do me dhënë, derin Lekaj, mjeku e ka quar me jetë derin Lekaj. Ja riktheu dhe njëherë, apo e qoj në puls të kësho, si që në tha. Edhe më pas ka pësuar një arrest të dytë. Arrest ishte i të mërshëm, do. Arrest ishte i të mërshëm, me shikoni nga pamja, po ne që kemi parë në fush, dhe realisht e kemi parë, nuk gjenjëm, ishte i të mërshëm, duke që ishte një diçka, unë, po them, sincerisht, kisha vite pa qarë, që kur e kam parë si raj, kam zbritur nga tribuna, nuk prita më kohë të shifsha që do ndodhe dhe kam ikur drejt ke fusha. Ambulanca ka qenë e pajisur me të gjitha parametrat. Ato që duhet këtë gjitha ambulanca të urgjensës. Defibrilatorin dhe besojnë informacionin që ju keni, i është bërë procedura janë bërë të gjitha super në rregull. Rrugës për në spitalin e Kavajës. Ishte zoti thash, ati ishte një arrest kardiak, si shtonë dhe mjekët i të mërshëm. Në kuptaj. Plus që, ajo që tha, tani, ka, po ne kemi patur në Amaben Buanezë që e kisha i Laçi. Ne kemi patur Ziambon këtu që kanë qenë shumë keq në analizën sa ky. Dhe si gjetin gjë? E kuptoj.